Miqtë dashur, kemi ndjekur kështu edhe materialin, po besoj që tashmë e kemi kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Është 3 dhjetori dhe është dita ndërkombëtare ndaj personave me aftësi të kufizuara. Kjo një problem që pothuajse meriton edhe nuk është asnjëherë monoton që të diskutohet dhe të flitet. Sepse pavarësisht këtyre diskriminimeve që bëhen, ne mund të jemi të gjithë të njëjtë, pa asnjë dallim. Për të biseduar për këtë temë dhe gjithçka që ka të bëjë për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara, aktivitetet dhe gjithçka që lidhet me këtë temë, sot këtu në studio kam drejtorin e Hendikosit, zotrin Afrim Maliqi. Përshëndetje dhe mirë se erdhe, zotri. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit që jeni pjesë e programit pasdites këtu në televizionin Dasma. Faleminderit edhe për ftesën. Kënaqësia është jonja. Zotri Afrim, është 3 dhjetori dhe është dita ndërkombëtare ndaj personave me aftësi kufizuara që realisht bëhet me lloj-lloj organizime dhe aktivitete për të vetëdijësuar të gjitha ata që mund të bëjnë një diskriminim që ne mund të jemi të barabartë në thelb. Cilat janë aktivitetet që ju i keni parapar për këtë ditë si qendër? Po, së pari do të them se Asamblea e Komuneve të Bashkuara në vitin 1992 ka shpallë 3 dhjetorin si ditë të personave me aftësi të kufizuara me qëllim të kuptuarit të çështjeve që kanë të bëjnë me njerëzit me aftësi të kufizuara, vetëdijësimit dhe sensibilizimit të çështjeve të drejtave të personave me aftësi të kufizuara që i drejtohen gjithmonë institucioneve, po gjithashtu edhe shoqërisë. Që do të thotë, kjo ditë shënohet në mbar botën, në gjitha vendet, gjithashtu shënohet edhe në Asamblinë e Kombëve të Bashkuara, gjithmonë duke llogaritur se si ka qenë viti i kaluar dhe si do të jetë ky vit, si gjenë personat me aftësi të kufizuara. Në këtë kuadër edhe ne me viteve që shënojmë këtë ditë të rëndësishme për personat me aftësi të kufizuara, përmes aktiviteteve të ndryshme, pranimeve të përfaqësuesit të institucioneve tona, masane aktiviteteve rekreative, kreative, konferencave të ndryshme sikurse sot, dhe kretë kjo me qëllim të sensibilizimit të çështjeve që kanë bënë për personat me aftësi të kufizuara dhe, si që thash, edhe shoqërisë. Po, ju vetëm e thatë që bëhet një ndërgjegjësim apo vetëdijësim për personat me aftësi të kufizuara mes viteve, se ku gjenden sot? Nëse flasim për sot, ku jemi si shoqëri në këtë aspekt? Po, lirisht mund të themi se personat me aftësi të kufizuara janë grupi më i varfën i popullatës në vend, për arsye se personat me aftësi të kufizuara ende ballafaqohen me mungesë të shërbimeve adekuate, si shërbimet shëndetësore, si shërbimet të transportit, infrastruktura e cila është e papërshtatshme, mandej punësimi personave me aftësi të kufizuara, arsimimi, gjitha këto e bojnë personin, gjithashtu edhe familjen të varfër. Mund të themi lirisht se sot një familjes, nëse i lind një fëmijë me aftësi të kufizuar, nëse nëna është duke punu, ajo detyrimisht duhet largohet për vendin e punës, në mënyrë që të kujdeset për fëmijën. Për arsye se ajo mungesa shtetërore është jashtëzakonisht minimale, e cila as pak nuk i mjafton që familja ta ketë një mirëqenje dhe që të përmbushen ato shërbimet të nevojshme për fëmijën. E njëjta ndodh edhe për të rritur, po qëse është me aftësi të kufizuar apo po qëse pëson do një aksident, pa mërë prasu çfarë lëndimi apo çfarë smundje dhe mbesin pasojat të përhershme. Bile kemi raste kur edhe nga dy persona duhet kujdesin për antarin e familjes, do të duhet të ishte kundërta që personi me aftësi të kufizuara ta ketë përcjellsin apo asistentin, në mënyrë që familja, antarët e familjes të punonin, të vazhdonin të punonin, apo të gjendin punë, që të ngritet mirëqenja e tyre. Dhe kjo, themi lirisht se llogaritet edhe është fakt që këto familje shkojnë edhe matutje në varfëri. Sipas drejtës së njeriut, mandej edhe Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut dhe për të drejtat e fëmijëve, patjetër të gjitha këto ligje kanë miratuar që të jenë sa i përket infrastrukturës, që ndërtimet të mos u jepet leja pa e pasur dhe vendin e posaçëm për njerëz me karroca. Sa zbatohet ky ligj tek ne dhe sa mund të jetë i përshtatshëm qarkullimi i personave në vende të caktuara? Ne kemi ligjin e ndërtimit, kemi edhe udhëzimin administrativ për kushtet teknike që i përcakton
të objekteve publike dhe rrugve që ndërtojnë si ma standardeve të qasjes për personat me hapsirë të kufizuar, qysh nga viti 2007, mirë po fatkeqësisht kjo nuk zbatohet, thuaja se fare. Dhe kjo në mungesë të madhe, do të thotë infrastruktura pa përshtatshme, në përqindje të madhe e bën personin me hapsirë të kufizuar. Për arsye se nuk mund të lëviz lirshëm dhe vazhdimisht po që se ka nevoj të shkoj dikun, pa marë parasysh a është në shkollë, pa marë parasysh a është në objekte publike, në shëndetësi, apo të mirëqenjes, apo punësim, a i detyrimisht duhet ta ketë një person me veti, apo ndoshta edhe dy, për shkak të barierave që janë të krijuara. Në dallon komuna Prishtinës pak prej, me thonë, prej komunave tjera, për arsye se tash, para disa vite, po dhe tash kanë filluar rregullimi i trotuareve me një pjesë të qytetit të Prishtinës, ku normal na ne me njëherë kemi reagu dhe me njëherë kemi kërku takime drejtorit për kace, në mjërë që ti, që ti eliminojnë ato barjera dhe në mjërë që kur ti regulojnë, kur ti renovojnë ato trotuare të kemi parasysh dhe qasjen për personat me hapsirë të kufizuara dhe kjo veç po vazhdon që të regulohet në, po flasë vetëm për trotuaret në atë pjesë. Dërsa, fatkeqësisht, po e marë si shembull, komuna e Prishtinës, komuna e vjetër, e cila ka pas një hyrje dhe një rampë, mirë po për arsye të ati supermarketit, apo si po i thonjë për certifikatet, për nxirrjen e certifikatave, ajo hyrje është mbyllë dhe sot personat me hapsirë të kufizuar kanë të pamundur të hyjnë në komunë, duke u thirrur në atë se komuna do të ndërtoj liftin, kanë premtuar se do të ndërtoj liftin, mirë po kjo fatkeqësisht ende nuk është bërë. Që do të thotë, edhe në objekte institucionale, në objekte ku personi duhet të ketë një dokument, duhet të ketë pa marrë parasysh me çfarë informatash ka të bëjë apo çfarë nevojash, i ka të pamundur që të realizoja drejt. Po, pa tjetër që kjo është një problem që duhet të zgjidhur, po besoj edhe me këmbgulljen të gjithë, pavarësisht edhe qendrës juaj, apo edhe qendra të tjera të cilat do të këmbgulnin që të futeshin në projekt, ose të futeshin që të realizohen edhe këto vende, sepse po besoj që sidomos me institucion është një gjë jo e mirë që të mos ketë edhe një vend të posaçëm. As pak nuk është e mirë dhe ne vazhdimisht avokojmë dhe lobojmë që këto çështje të rregullohen të mirë në parasysh. Mirë po kjo është përgjegjësi e institucioneve që të rregullojnë dhe në bazë atij udhëzimit administrativ potencohet aty se çdo objekt publik duhet të ketë qasje për personat me hapsirë të kufizuara. Që në kupton kur thotë çdo objekt publik, edhe një kiosk i vogël, edhe ai shërben për publikun. Që lirish mund të themi se edhe ai kiosk duhet të ketë qasje. Por fatkeqësisht kjo nuk mirret parasysh gjithmonë. Dhe gjithmonë duke u thirrë në buxhetet, i cili buxhet mungon, po marrëm shembull nëse ndërtohet një objekt i ri, ai objekt i ri, ajo kompani duhet të kërkojë leje në drejtorinë e urbanizmit dhe drejtoria e urbanizmit duhet të kërkojë asaj kompanie që të përmbush standardet. Sipas informatave tona thonë se ato kompani ndërtimore i përmbushin ato standarde, po në letër dhe fatkeqësisht inspekcioni këtu mungon, që të dalë në teren dhe të verifikoj se me të vërteta janë të kubo këto kështu apo jo. Dhe këto mbesin pastaj, që që themi ne gjithë në Kosovë se kemi ligjet të cilat nuk zbatohen, me gjithë se thuhet se është kemi ligjet mira, po ato nuk zbatohen, fatkecisht, por nuk mund quhet kur një ligji mirë nëse nuk zbatohet. Andaj së mund të themi se kemi dhe ligjet mira. Pa, kur jemi tek fëmijet, nxënësit, apo edhe studentët, të cilët shpeshherë në base mund të diskriminohen jo vetëm një herë, po disa herë qoftë ajo duke u futur duke vendosur që djenë pjesë e një shkolle, apo edhe e institucioneve të ndryshme. Ku qëndronë në këtë aspekt rinia tek ne, sa u përket qasjeve tyre në shkolla, a mund të janë ata aq të fortë dhe a mund të janë pjesë, apo ndodh edhe ndonjë diskriminim qoftë ajo nga ana e universiteteve apo edhe shkollave? Shikoni, në bazë të informatave që kemi, është e saktë se dikun rreth 11% të fëmijëve me hapsirë të kufizuara janë të përfshirë në arsim. Dhe kjo tregon me të vërtetë se në çfarë gjendje janë familjet e personave apo fëmijëve me hapsirë të kufizuara.
dhe krejt kjo e bën që nuk është vetëm, me thonë, shkaktare apo fajtore vetëm Ministria e Arsimit apo Drejtoritë e Arsimit, për arsye se ato mundohen që të bëjnë diçka, po nuk mund të bëjë vetëm një ministri apo një drejtori. Unë e përmenda më herët, do më thonë, nëse familja nuk i ka mirëqenjen e ngritën, nëse fëmija i tyre nuk i ka problemin shëndetësor të zgjidhur, nëse problemin e inkontinencës, nëse pajisjen e përshtatshme, infrastruktura përshtatshme në atë shkollë, transporti i përshtatshëm, dhe ta ketë një kujdestar apo asistent apo përcjellës në të kujdeset për fëmijën, atëherë kjo e bën atë numrin e vogël të fëmijëve të cilët janë, të cilët përfshihen në arsimim. Dhe fatkeqësisht këtu mund të themi se institucionet e tona duhet të merren shumë më me seriozitet të madh rreth kësaj çështje, po duhet të jetë një çështje multisektoriale, sepse vetëm një ministri nuk mund ta zgjidh këtë çështje. Po duhet të jetë Ministria e Punës dhe Mirëqenies, duhet të jetë Ministria e Shëndetësisë, duhet të jetë Ministria e Infrastrukturës apo Transporti, domethënë gjithsa duhet të jenë të përfshirë në mënyrë që të vinë deri te një mirëqenie e familjes, e atëherë që të kërkojmë edhe prej atyre familjes që ta kenë obligative të që ta dërgojnë fëmijën në shkollë. Për arsye se për gjithë fëmijët tjerë, po them ashtu, familjet janë të obliguara ta dërgojnë fëmijën në shkollë. Ndërsa, po çse ka fëmijën me aftësi të kufizuarme, ai nuk obligohet. Dhe kjo vetvetiu tregon se në çfarë gjendje janë institucionet dhe familjet. Po, zotëria Efrim, përveç institucionëve që duhet patjetër të krijojnë kushtet përshtatshme edhe për këtë pjesë njerëzve, janë dhe shoqëria të cilat mund të luajnë një rol mjaft të madh, sidomos nga ana psikologjike, themi që mbase një kurajë, mbase një mbështetje, ndoshta krejt në fund më e rëndësishmja është që të mos ndihen të veçuar. E thash dhe në fillim, ne jemi të gjithë të njëjtë dhe nuk kemi nevojë të ndihemi as të veçantë dhe të kemi një farë ndjesie, sikur inferioriteti mes njerëzve. Ku qëndrojmë ne si popull në krahasim me këtë? Sa jemi ne tipa që mund të mos paragjykojmë ose të pranojmë njerëzit pa asnjë paragjykim? Se përket kësaj paragjykimeve apo stereotipeve që krijohen për personat me aftësi të kufizuar, unë gjithmonë e krahasoj Kosovën me Shqipërinë. Dhe në këtë drejtim, do me thonë, ne qëndrojmë shumë më mirë se sa Shqipëria. Për arsye se popullata jonë e Kosovës dhe rinia janë shumë më të vetëdijshëm dhe qasjen ndaj personave me aftësi të kufizuar e kanë shumë më të mirë se sa në Shqipëri. Jo vetëm të rinë, po e gjithë popullata në fakt. Dhe kjo është si rezultati i vetë organizatave që punojnë persona me aftësi të kufizuar në Kosovë, dhe në veçantë organizatës sonë, e cila në vitet e 90-ta kemi qenë jashtëzakonisht aktive, po dhe gjithmonë edhe tash aktivitete të ndryshme, shërbime të cilat i ofrojmë përmes qendrës në Prishtinë, po dhe gjitha qendrave tjera që kemi në mbarë Kosovën, thuajse për të gjitha komunat e Kosovës, aktivitete do të që i përfshijmë edhe të rinjtë të tjerë në aktivitetet e tona, pa kufizime që janë, dhe kjo e ka bërë që me një farë mënyre shoqëria jonë të sensibilizohet shumë a shumë se sa në Shqipëri. Po në anën tjetër, në Shqipëri institucionalisht personat si të rritën, si familjet e fëmijëve janë të mbështetur më shumë nga institucionet, po flasë në aspektin material apo financiar, në njërë që personat apo familjet të kanë mundësi që t'i blejnë ato shërbime. Pa. Që dhe tëtë, kjo është dallimi. Po, gjithësi mund do të përmend edhe një, të mashtu një rezultat, një arritur gjatë ti viti, ku ne qysh në vitin 2012 kemi inicuar ligjin për të drejtat dhe statusin e personave paraplegjik dhe tetraplegjik, dhe me 21 gusht qeveria e ka aprovu, ndërsa para dy dite edhe Kuvendi Kosovës e ka aprovu këtë legjë, në leximin e parë kuptuat, dhe ky legjë parashihet që të filloj fatkesish, përthom edhe një vit me 1 janar 2017, dhe ky legjë kur të filloj se zbatuari, do të ketë parasysh mbështetjen e të familjeve, po edhe të personit që janë në këtë gjendje, dhe sigurisht se atëherë mund të themi se kemi bo diçka që familjet e persona me aftësi të kufizuar janë të mirëqenjen e kanë më të mirë, po njëkohësisht edhe vetë personi do të ketë mundësi që ato shërbime të mbuloj me atë kompenzim që do të merë nga institucionet e tona. Po, zotëria Efrim, nëse flasim për të gjitha aktivitetet e juaja si organizatë,
do të thotë që organizohen brenda kësaj organizate, Indikosit, pasi ju edhe jeni drejtuesi, mbase kryesori i kësaj organizate, cilat janë ato aktivitete që bëhen më shpeshti, mandi edhe tek njerëzit që janë në këtë organizatë, cilët njerëz ka moshave të ndryshme, kuptohet, çfarë bëhet më shumë? Po, kështu, organizata jonë, kemi dy objektiva kryesore. Njëra ndërtohë është ofrimi shërbimeve për fëmijët dhe të rriturit me aftësi të kufizuara fizike dhe të kombinuara. Duke fillu nga rehabilitimi fizikal dhe rehabilitimi psikosocial i fëmijëve, në 14 qendra të cilat i kemi në mbar Kosovën, gjithashtu edhe te familjet mbështetemi shumë dhe ju japim informata dhe këshilla familje pse si duhet kujdesen, si duhet i trajtojnë vetë fëmijët e tyre, mënyrë që të rehabilitojnë mënyrën më të mirë. Duhet të përmend gjithsesi edhe pajisjet ndihmëse të cilat i ofrojmë për personat me aftësi të kufizuara në Kosovë dhe jemi organizata vetme që i ofrojmë këto shërbime. Jemi organizata me staf të licencuar dhe gjithashtu organizata e licencuar në ofrimin e shërbimeve sociale. Mandej, objektiva tjetër është avokimi dhe lobimi për të drejtat e persona me aftësi të kufizuara, pjesëmarrja në hartimin e ligjeve dhe politikave të ndryshme që kanë bënë me të drejtat e persona me aftësi të kufizuara, dhe krahas tyre, organizimin aktiviteteve të shumëta, mund të themi që aktivitetet janë të panumërta, të cilat nuk do të kisha mund as t'i numëroj në këtë studio, për arsye se këto aktivitete ndodhin çdo ditë. Po. Në 14 qendra dhe 12 zyre lokale të cilat i kemi në rrjetin tonë në mbar Kosovën. Aktivitete sportive, aktivitete rekreative, kreative, piktura, pundore, ligjërata në përshkolla për të drejtë të personave me aftësi të kufizuara, mandej kampet e rehabilitimit aktive të cilat i organizojmë në Bregdet, pikniqe të ndryshme, dhe krejt këto ka të bëjë që personat me aftësi të kufizuara jo vetëm thonë ashtu të nxjerrin prej izolimi, por ashtu se nuk e përdorim shumë këtë fjalë, po në mënyrë që ata të shprehin aftësitë e tyre përmes krijimit të punimeve të ndryshme dhe ne gjithmonë fokusohemi jo te paaftësia, po te aftësia, si te fëmijët, si te të rriturit. Te aftësia për arsye se duhet të fokusohemi që të ngrisim aftësitë, që të rrisim aftësitë. Se nëse fokusohemi te paaftësia, atëherë ajo nuk mund të zgjidhet. Po, dhe kemi shumë raste kur të rinë qofshin madje edhe fëmijë kanë treguar një talent jashtëzakonshëm, një lëmit saktuar, të cilën mbase është dash gjithmonë dikush që t'i shty, mbase edhe ata vetë nuk e kanë pranuar, për shkak e thamë dhe në fillim, për shkak mbase diskriminimit qoftë ai shoqëror, që ju duhet edhe një mbështetje maksimale edhe psikologjike që të mund t'i shty të paktën ai spari t'i thej barrierat tek vetja dhe pastaj të depërtoj edhe në shoqëri. Sigurisht se po, këtu spari është familja. Familja do të thonë shumë, familja është jashtëzakonisht e rëndësishme që të merr informatat e sakta, informatat e mira se si duhet ta trajtoj fëmijën apo të rriturin. Dhe këto informata ne mundohemi vazhdimisht gjatë bisedës edhe me familjarë, si publikime të ndryshme për lloje të ndryshme të aftësisë kufizuara që kemi, gjithashtu edhe për të drejtat e tyre, se kanë drejt në arsim, kanë drejt në mirëqenje, kanë drejt në shëndetësi, kanë drejt në punësim, bazë të këtyre ligjeve dhe këtyre legislacionit ekzistues në Kosovë. Dhe atëherë vjen edhe personi që duhet të përkrahet si nga familja, po gjithashtu prej familjes kalohet edhe të rrethi, dhe personat duhet të kenë përkrahje, përkrahje në atë se ai çka mund të bëj, ai çka di të bëj. Dhe deri më tani ne kemi persona me aftësi të kufizuara të ndryshme, të cilët kanë aftësi të punojnë, kanë aftësi të udhëheqin, kanë aftësi të menaxhojnë, kanë aftësi të kryejnë lloj-lloj me thonë as detyra apo veprime, sigurisht çdo qytetar tjetër i këtij vendi. E mos thonë në përvendet, sigurisht në përvendet e tjera në perëndim që udhëheqin se në parti politike, shumë që ka ministri të ndryshme. Mi po përshka të këtyre kushteve të cilat janë ende në mangësi të madhe në vendin tonë, personat me aftësi të kufizuara nuk e kanë atë rast që të treguen dhe atë mundësi. Po,
Më pëlqej edhe mënyra, po pa tjetër që nuk mund dalë ndryshe për një drejtori sukses shumë si që se më spari duhet të shien aftësit dhe pa aftësia, më pëse mund tjetë një term që nuk duhet këtë vënd, sidomos të këtërin të cilet pa dyshim që mund të regojnë, mund dhuntit ndryshme dhe edhe të mrekullueshme më shpesh herë. A kemi në numër zyrtar të personave me aftësit kufizuar që gjendën në Kosovë? Fatkeqësisht nuk kemi numër të sakta apo statistika të sakta. Llogaritet në botë mund të jenë 15% të popullatës me aftësi të kufizuara, të çfarë do natyre qofshin ato kufizime. Ne në Kosovë mund të llogarisim që kemi dikun 200-250 mijë, të çfarë do natyre qofshin ato kufizime. Mirë, po këto nuk janë zyrtare. Po them për arsye se këto janë vlerësime ndërkombëtare. Po them për arsye se shumë njerëz nuk deklarohen si persona me aftësi të kufizuara, shumë njerëz nuk janë regjistruar në regjistrimin e popullatës fundit si persona me aftësi të kufizuara, ndërsa në anën tjetër, në disa statistika që kena për Ministrisë Punës dhe Mirëqenies, ato statistika janë jashtëzakonisht vogla dhe nuk e tregojnë as pak saktësinë se sa njerëz janë me aftësi të kufizuara, por vetëm e tregojnë se sa familje dhe sa të rritur marrin nga një asistencë sociale apo mbështetje materiale nga kjo ministri. Po jo informatat sakta se sa jetojnë në Kosovë dhe sigurisht se institucionet e tona duhet mirën shumë ma me seriozitet madhe rreth kësaj çështje. Se pra syu se nëse logaritëm se është gjithë kjo numëri persona me aftësi të kufizuar dhe nëse logaritëm edhe numëri në antarëve të familjeve që mund t'jenë 4.5 apo 5 antarë familje, atëherë me të vërtetë kjo tregon seriozitetin se me çka kemi të bëjmë në Kosovë. Dhe tregon që qeveria jonë duhet merret shumë me seriozitet rreth çështjeve të cilat i prekupojnë personat dhe familjet e tyre me aftësi të kufizuara. Ndërsa ne si Endikos, dikun kemi rreth 18.000 persona të regjistruar dhe të evidentuar në bazën e dhënave tona, po them me aftësi të kufizuara fizike dhe të kombinuara, jo dhe lloje të tjera. Po. Jo të lojet të tjera. 30 vjetori pa tjetër që shënohet, madje unë e thashtë dhe në fillim që asniherë nuk mund tjetë e tepërt, qofta jo për të folur, apo edhe për të shkryuar, për këta njerës, që fundja e them gjithmonë, dhe me shumë bindje nuk kemi asnjë dalim mes nesh. A do duhet bëhi më shumë sa u përket fushatave dhe aktiviteteve të cilat po bëhen për momentin? A mendoni që do duhet bëhi më shumë, ose që të mos jetë vetëm kjo ditë që i përkushtohet kësaj teme, po të ketë edhe ditë të tjera dhe aktivitetet të tjera? Shumë e drejtë e thatë, jo tjetë vetëm kjo ditë, po 30 vjetor duhet jetë çdo ditë. Fushata kemi bë, fushata bëjmë, ende po nuk mjafton vetëm fushata. Ne kemi sot në Kosovë fushata të ndryshme që bën për çështje të ndryshme. Dhe këto fushata kanë një kohë caktuar, një javë, një muaj, 2 ditë, 3 ditë përfundon. Po jeta e personit vazhdon. Nuk arrihet rezultati apo suksesin brenda kësaj periudhe kohore. Andaj, personat dhe familjet e tyre duhet të mbështeten institucionalisht, si në shërbime, si në qasje, si në punësim, si në arsim, mënyrë që personat me aftësi të kufizuara të ndihen të barabartë. Ne sot themi se jemi të barabartë, duhet jemi të barabartë, po në fakt nuk jemi të barabartë. Nuk jemi të barabartë, për shumë arsye të cilat i përmenda dhe maherët, të shërbimeve, të qasjes, të punësimit, të arsimit. Atëherë, nuk mund të themi vetëm në letër se jemi të barabartë. Kjo është ajo që personin e bënd të gjithmonë të varur nga dikush tjetër. E tha dhe ju më herët që në base mund tjetë e përkushtuar vëmendja vetëm në Prishtinë, në base kanë shumë nevoje dhe pjesët rurale që të mos janë vetëm ato urbane që mund të meren, sepse kemi në çdo vend që mund të kenë nevoj njerëzit për projekte cilat në mënyrë shumë serioze i këshin qasë edhe në base i kishin ndihmu nëse cilën do formë. Unë e mora shemë dhe rrëth qasjes apo përshtatshmërisë e infrastrukturës në Prishtinë për arsye se situata nuk dalon shumë e familjes nga qytetin në fshatë, më varësisht prej kushteve të cilat i kanë, edhepse ne imbrojmë edhe fshatrat,
duke përfshir vizitat në familje dhe mbështetjen e shërbimeve dhe pajisjeve të cilat u dërgojnë personave si dhe fëmijëve me aftësi të kufizuara, po fatkeqësisht nuk mund të bëjmë shumë për arsye se ne jemi organizatë që bazohemi në projekte. Dhe gjithmonë projektet që e dini e kanë një afat kohor, një periudhë kohore. Ndërsa shërbimi duhet jetë i vazhdueshëm dhe i qëndrueshëm. Dhe këto e kërkojmë edhe nga Ministria Punës dhe Mirëqenies, Ministria Shëndetësisë e Arsimit, po gjithashtu edhe nga komunat apo niveli komunal, që ne të kontraktohemi si organizatë shërbyese për këtë grup të qytetarëve. Po, ju gjatë vetëm kësaj dite keni mbajtur edhe një konferencë sa i përket kësaj dite. Patjetër që vazhdojnë edhe do të vazhdojnë aktivitete të tjera. Mbase ju e përmendët edhe pak më lart sa i përket këtij aktiviteti. Por do doja të më tregoje pak më gjerësisht sa i përket kësaj konference që ju vetëm e keni mbajtur. Po, konferenca si zakonisht shënon çdo vetë shënon nga një konferencë me publikime dhe të arritura gjatë vitit, gjithashtu edhe me pengesat apo sfidat të cilat balafaqohemi si grup dhe si organizat, një të gojnë ngrisim ato çështjet të cilat me do mos që qeveria duhet i marrë në konsiderat apo institucionet e tona dhe sensibilizimin apo vendisimin e shoqërisë sonë. Dhe kjo konferencë ka qenë organizuar nga Endikosi dhe Forumi i Aftësisë së Kufizuar në Kosovë, gjithashtu në bashkëpunim edhe me zyrën e Komisionit Evropian në Kosovë, Ministrinë e Punës, e një organizatë amerikane KUSA, gjithashtu edhe mbështetur nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Dhe krejt kjo ka të bëjë, duhet përmendë gjithashtu ka të bëjë edhe me çështjet të cilat vazhdimisht ngriten në raportin e progresit për Kosovën, ku Komisioni Evropian ngritë të çështje që qeveria jonë duhet me domës të i marë, si që thash, në konsiderat dhe si prioritet, veçanti zbatimin e strategjisë për personat me aftësi të kufizuara 2013-2023, cila është një strategji jashtëzakonisht e mirë, cila është bërë prej vetë personave me aftësi të kufizuara, si dhe planin tërëvjeqari, cili plan ka përfundu në 2015, po nuk ka shumë të arritura, dhe të zhvillohet plan i ri. Njëkohësisht, kemi kërku që ato ligje ekzistuese të cilat janë të zbatohen në tërësi dhe të iniciohen edhe ligje të tjera, gjithashtu dhe të mbështeten organizatet e persona me aftësi të kufizuara të cilat ofrojnë shërbime. Këto kanë qenë ato konkluzionet kryesore të kësaj konference. Dhe njëkohësisht patëm rastin edhe që të shohin edhe pikturat, punime dore që janë bën nga vetë fëmijët dhe të rinjt me aftësi të kufizuara gjatë kësaj dite. Po, kur jemi tek punimet, patjetër qofshin ato piktura apo dhe punime dore, a kanë ndonjë vend caktuar që mund të dërgohen ato punime, që mbase një formë mund të ndihmojnë këta fëmijë apo nuk kanë ndonjë organizim të tillë apo Kemi fillu diçka të bëjmë, po nuk kemi arritë shumë, pra sy se kjo nuk është vetëm kjo ditë, po ne kemi bërë dhe vizatime, pikturat të ndryshme dhe më heret, punime dore, artizanatet të ndryshme dhe pa të mendu që këto edhe të shesim një farë mënyre, me në që më jashtë akonisht tullt dhe të lirë mënyrë që me ato mjetët të marrim material tjetër dhe të shtojmë edhe dinamikën e këtyre aktiviteteve. I kemi bërë çmimet në ato piktura para disa viteve, po fatkeqësisht askush se ka bli asnjë pikturë. Dhe gjithmonë këto mundohemi vit pas viti këto materiale t'i marrim nga organizatat e ndryshme të cilat na përkrojnë dhe na ndihmojnë, po cila është krejt komplet e bazuar në projekte. Edhe që mbasë shkon në mënyrë individuale, sepse kam pas rastin të kem një organizat që më ka ofru të paktën një dhurat, që një punë dore që është bërë një nga një fëmijë. Dhe pa tjetër që mbasë kjo edhe mund të tregoj një mënyrë shumë të drejt vetë djesimin tonë, sa i përket... Ashtu. Kjo tregon edhe thjesht motivimin e ati personi dhe tregon se ai person ka vlera dhe ka afinitete për aktivitete të ndryshme apo prirje
dhe do tjetë një shtytje për ta që të punë edhe ma shumë, për arsye se nuk do të thotë ajo që është ndonjë pagesë, ndonjë shumë kush e di çfarë, mënyrë që ai ti përmbush nevojat e tij, po thjesht ai person jetë mirë me këtë. Po, zotëri Afrim, ne jemi në fund të kësaj bisede. Para se të ndoham, do doja personalisht të kem të dëgjoj një mendim nga ju sa u përket qasjes, apo në përgjësi asaj që ne duhet kemi kujdes, e thashe dhe më fillim, një mënyrë të formuluar si, në mënyrën më të mirë nga ju, qëfar do duhet kemi ne parasysh dhe të dim që të mund sile me qoftë me fëmijet, apo qoftë edhe me njerës të rritur, që të mund të kenë, ose të kenë një aftësi të kufizuar. Pikëspari, a i duhet të rajtuat nësë është në familje, një fëmi, a i duhet të rajtuat i barabarë së kërët gjithë fëmijët e tjerë. Kuptohet ato nevojat duhet të i përmbushën me ato mundësi të cilat i ka familja, po jo të trajtohet në mënyrë të veçantë, jo të privilegjohet në kërkesat e ti të qëfar do qoftë që i ka. Po e thajmë kështu për asy se kemi ne edhe familje të cilat kanë fëmi, nuk kanë kufizime, po i kanë nga një fëmi pak ma përgdhelën dhe ja plëcojnë kushtet ma teper. Po thajmë se, këto po thajmë se nuk duhet që ti plëcojnë kushtet, apë që të privilegjohet fëmija me këto kufizimet e cilat i kanë ndaj fëmijëve tjerë. Pastaj vjen rrethi familjar më i gjerë, pastaj vjen edhe shoqëria apo rrethi i jashtëm. Dhe gjithmonë duhet të sillen sikurse me çdo fëmijë apo të rritën sikurse me çdo qytetar tjetër. Jo të shikohen në forma dhe mënyra të ndryshme. Nëse ka dikush diçka që ti thot, nëse ka mendon diçka për to, atëherë duhet t'i afrohet edhe t'i thot. Drejt për drejt, se çfarë mendimi ka për ta, e jo të mendoj diçka po ta shikoj me një formë tjetër, edhe çdo herë kur personi ka nevojë për ndihmë, duhet t'i afrohet personi që ta vesë, a ki nevojë për ndihmë. Edhe jo pa tjetër që t'i afrohet dhe në mënyrë që ta qes me një pozitë të palakmushme personin. Po them edhe të terminologjia që sot zyrtarisht përdoret person me aftësi të kufizuar apo fëmijë me aftësi të kufizuar, dhe është terminologji zyrtare të cilën e përdorim ne në vend. Dhe gjithsesi shoqëria këtu ka të bëjë shumë. Nëse një fëmijë është në shkollë, atëherë shoqët e klasës duhet ta marrin, ta trajtojnë sikur gjithë tjetër. Nësë është i rritur, edhe të rriturin duhet njësoj. Unë kam pasë rrasë njërë të jemë në Suedi, edhe me një rrast kanë të regu se një fëmi me një aftësi të kufizuar letë në shkollë, gjatë pauzave të mësimit apo pushimeve të mësimit, kërë kanë dalë në pushim, shoqet e saj e kanë largua ato dhe nuk kanë dashtë luin, për asy se ka pasë aftësi të kufizuar. Dhe kanë vërejt mësim dhënësit, dhe ja kanë thirë familjet atyre fëmijëve, dhe ju kanë dhënë vërejtje atyre familjeve, se nuk i kanë eduku fëmijët si duhet që të cilën të barabartë, sukur me gjithë fëmijë tjerë. Që të thotë, kjo ka të bëjë me modelin e bazuar në të drejtat e njeriut, ku gjithë shoqëria duhet të ketë këto informata, dhe këto informata nuk janë të kushtueshme, këto nuk ka nevojë të kryjë njeri fakultet, apo kush e di çfarë shkolle që ti mësoj këto. Vetëm cilët njëjtë, flasë njëjtë, ta përshëndet njëjtë, sukur se gjdo kënë që e përshëndet, asë gjë tjetër. Po flasë të sjelja, edhe mos ketë para gjukime se a mund të abëja, apo së mund të abëja atë, kurse ndërsësaj për këtë shërbime kuptot, ato shërbimet janë tjera, shërbimet që mirën profesionistë të ndryshën, varsish prej lojtë të shërbimit të cilin a i ka nevojë. Zotëri Afrim, kisha knatësin që ishit këtu, faleminderit që ishit këtu, faleminderit që ndatë gjitha këto informacione për shikuesit e televizionit Dasma. Faleminderit edhe për ju, ishte knatësi edhe për mua. Faleminderit shumë. Miqtë të dashur, ishim këtu në studio me drejtorin e Hendikosit, zotëri Afrim Maliqi, po besoj që kemi mund të mësojmë shumë çka sa i përket kësaj teme 30-orit. Edhe pse e shënuar zyrtarisht, sikur dita ndërkombëtare ndaj personave me aftësi të kufizuar, ne duhet të tregohemi shumë njerëzor se sa
se sa jemi treguar në këto vite. Nuk kemi dallime, nuk kemi nevojë të shohim të tjerët qoftë me mëshirë apo edhe sikur superheroin. Fundja jemi të gjithë të njëjtë. Do të ndjekim materialin tjetër dhe do të rikthehemi përsëri në studio.